Dhoma e armëve kimike është një hapësirë e re sapoçelur në Muzeun BunkArt1. Ndërsa pritet që BunkArt1 të zgjerohet me dhomat e tjera muzeale, në këtë hapësirë të re, publiku do të surprizohet nga dokumentet e videot sekrete ushtarake. Dokumentet dëshmojnë se Shqipëria mbante dhjetëra tonë substanca kimike për përdorim ushtarak. Lëndët helmuese ushtarake, të mbajtura sekret nga popullsia, shpeshherë për hir të eksperimenteve mund të ktheheshin në element të krimit për kafshët e mjedisin. Ushtria shqiptare, përveç 200.000 tonë armatimeve, zotëronte edhe lëndët helmuese të gazit iprit, që kishte ngjyrën e mustardës, dhe zarin, që ishte një lëndë helmuese shumë e rrezikshme. Një video e 1982-shit zbulon një fakt tronditës. Me sa duket, krerët e ushtrisë shqiptare, për të bindur për efektin e lëndëve helmuese ushtarake, nuk nguronin të kryenin eksperimente nga më barbare. Kjo video zbulon se çfarë aktesh kriminale bëheshin me këto lëndë. Një tufë delesh lëshohet për të kullotur dhe livadhi i hidhet zarin. Efekti është i menjëhershëm, i tmerrshëm. E pasi çojnë kafshët drejt ngordhjes, vjen dhe eksperimenti tjetër. Mjekët përdorin antitodin e helmit dhe provohet që antitodi nuk i kthen dot në jetë të gjitha llojet e kafshëve. Për hir të eksperimentit shfaroset një tufë me dele, kuaj, qen, lepuj, duke helmuar një lëndin të tërë, ku qindra gjallese të natyrës kanë habitatin jetik. Në kohë diktaturash, ngritja e zërit për mbrojtjen e mjedisit, për fat të keq, ka qenë tabu. Diktatori Enver Hoxha ishte i obsesionuar nga sulmet e dyshuara të imperializmit amerikan apo sovjetik, dhe kur bëje fjalë për obsesionet e tij, nuk llogariteshin as kokat e njerëzve, e jo më natyra e kafshët. Janë këto fakte tronditëse dhe dokumentat e tjera të udhëheqjes komuniste që zbulojnë historinë mbajtjes së lëndëve kimike dhe eksperimentimet e rënda me to. Në një dokument të viteve 70, zbulohet se si kryeministri shqiptar i asaj kohe ka firmosur për një arsenal të lëndëve kimike ushtarake që merreshin në atë kohë nga Kina si ndihmë solidaritetit me Shqipërinë. Transporti nga Kina bëhej në fshehtësi, duke u vendosur në depot e grurit, sepse sipas ligjit ndërkombëtar, transporti lëndëve kimike ndalohej. Çelja e kësaj dhome muzeale në BunkArt1 tregon qartë se sa e rrezikshme ka qenë prania e armëve kimike në Shqipëri. Ato janë asgjësuar në vitin 2000 sipas një projekti të financuar nga komuniteti ndërkombëtar.